Martila Rapçe është një qytetare po Gradecit dhe kërkon ndihmë për të kryer operacionin në sy, pasi ajo po shkon drejt verbimit. Rizmi dhe Martila Rapçe kanë lindur me aftësi të kufizuara fizike dhe të ardhurat që ata marrin janë vetëm kempi që ju ofron shteti. Rizmi Rapçe shpreh se kontrollet e kryera për bashkëshorten kanë kushtuar shumë dhe duke mos pasur dhe mundësi financiare, ata kanë marrë borxhe. Gjithashtu ai tha se bashkëshortja duhet të kryej dy operacione, një transplant të syrit dhe tjetri do një përforcim që të mos arrijë në gjendjen e syrit tjetër. Bashkëshortja ka probleme me syt. Si na kanë thënë doktori, të kemi bërë të analiza në privat, edhe është drejt verbimit me këto analiza që ka ju dhe do bëhen dy operacione për dy syt. Njëri do bëhet transplant kornes syrit, kurse tjetri të përforcohet që mos arrijë në gjendjen e këtij gjashtë. Duke qenë se juve keni vetëm një kemp, si keni përballuar këto shpenzime? Me vështirësi, me borxhe. Familja Rapçe jeton në një apartament me qira, bashkë me dy fëmijët ku më i vogli është 3 muaj. Martila bën një apel për ndihmë pasi nuk mund të përballojë dot shpenzimet e operacionit që ajo duhet të realizojë. Shqetësimi është se unë kam arritur drejt verbimit, siç më thon mikët, nga një shtazani e vështirësuar. Edhe dua që të më ndihmoni, sa do pak, po patën mundësi njërzit. Prej sa kohësh juve vuani nga kjo sëmundje, keni pasur më përpara apo tani? Më përpara kam vojtur nga alergjia në sy, jo nga kjo, shtazania ma ka vënë në dukje më shumë këtë problem që kam sot. Unë i bëj një apel shtetit të më ndihmoj, bashkia po ashtu, dhe u them dhe bizneseve të më ndihmoj për këtë problem që unë ka. Apeli Martila Rapçes shpresojmë të gjejë zgjidhjen e dur nga institucionet përkatëse, përfshi këtu donatorë dhe shoqata humanitare.